Edhe ka me pa që është akcidental ky rezultat. Unë po spjegoj, po them, maestro e politikës për shkak që kjo e ka kriju tash, e ka kriju historinë. Thot, krejt po dojna zgjedhje. Për ata e kam fjalën. Veç le ta futë edhe Vjosa Osmanin këtë kombinim. Unë e beli si gazetar, unë e beli si gazetar, ndër të paktit janë të e dekonstruktu Dejonën në fjali, prej dallim për tjerëve që veç që thonë që kjo është. Edhe unë menoj që nuk e përsërit që rezultat, jo, nuk është shansë. Jo, për mënyrën qysh i ka ndarë rrugën me zonjën presidente. Që aty është loja. Nuk është aksident, nuk i bjen. Shkumja në zgjedhje, pa na kallëzu, pa kallëzu njerëz arsyen pse nuk bën Vjosa Osmani, është rezultat fatal për Vetëvendosjen. Ndërkaq po du me diskutu dhe një deklaratë të këshilltarës së presidentes, Agnesa Vitia që është deklaruar mbrëm. Këshilltare, në staf. Lutem, a ka mundësi me lanë me përfundu një fjali deri në fund lab. Nuk mos ja minimizo vlerat askujt. Këshilltare raportohet dhe këshilltare po e quj edhe on, kështu si që raportohet. Se jeni të hinë disa detajet pa nevojshme. Është Agnesa Vitia që ka deklaruar për Klan Kosova se këta, pra për Lëvizjen Vetëvendosje, i kanë thënë mbrëm presidentes hajde formalisht kundër kandidate e Glaukut, se me ja bë ati kuorumin. E se nëse nuk bëhet as atëherë kuorumi, dalim e fajsojmë opozitën që ata na dërguan në zgjedhje. Pra kur s'ka pas ofert apo përkrahje për të rizgjedhur edhe njëherë Vjosa Osmani presidente. Rexhaj. Po kjo ditë prej fillimit, o ditë prej fillimit se nuk mundet kur kush nuk i ka votat me zgjedh presidentin pa marrëveshje. Edhe kjo që po thot Labi dhe dedi ku vullneti se emën nuk ka pas, nuk ka rëndësi emni. Presidenti i takon opozitës edhe ata e qojnë emnin që shi ka qu Albin Kurti, kryeparlamentaren edhe vetveten si kryeministër. Nuk mundet ai me zgjedh emnin. Ai ka marrë dy poste me 51% edhe një post, ai ka mujt me lëshu ose qeverin, që që ka lëshu Hashim Thaçi 2014, ose ka mujt me lëshu dhe post, me jaloni në njënën prej tri posteve institucionale, do është me ja lëshu dikujna. Për ndryshe... Po pse nuk po ja lëshon dikujt? Pse nuk po ja lëshon pra? Po, unë po të them tash, i ketë ato, i kemi bardhë... A mo, e lëshoj bre? Zi bardha, që shi vjen tash. Që këtë opozitës ja dha. Po do me shku, ai ka llogarit me shku në 80%, po nuk kanë me i dalë se jeshit kanë ndru situata. Se përshihni ai, krejt lojën e ka bë, qysh me lon fajtore opozitën. Po. A po arrin me lon fajtore opozitën? Zoti Rexhaj. Ka fillu një opozit, zoti Rexhaj, një opozit e cila është e gatshme mu taku dy herë me zotin Kurti, po nuk është e gatshme me gjetë një orë mu taku me zveti. Me thonë të krijona një front opozitar që kena me shku me një kandidat ose po bëna një plan të përbashkët nuk i kena pa. Kanë bre, po nuk i kanë numrat edhe. Dy liderë opozitorë që me nxis presin me shku në takim zotit Kurti, po nuk mujnë me gjetë një kohë mu taku me zveti, tregom të qysh me analizu këta. Po, vetë Rexha, ju njëherë tha që i takon posti presidentës opozitës, tash po thu që si kanë numrat. Për çka mu taku vullnet kur ata si kanë numrat, për çka me fol? E qysh mi taku për posti presidentës, nëse nuk i ka numrat? Pikërisht kjo është pyetja. Në posti i presidentit ju takon vetëm marrëveshje me Vetëvendosjen, me Albin Kurtin. Labi? Po, dhe po të më shku me një emën ata. Po, Salvini Qysh me i taku opozitës, ky post nuk i ka numrat. E tha dhe vullneti, nuk i kanë as për Vjosën, po Vjosa është ba hero të ta, sepse ka animozitete me zotri Kurtin. Andaj, po përnalësohet figura e saj. Dhe më thonë, është pe ekspozojnë Kurtin para një shantazhit të fisht. Nëse ish përcaktu për Vjosën, kishin thonë pjesh. Pjalon borqin që ja caktoj zgjedhjet me 28 vjetor në një datë që i leverdis Vetëvendosjes. Dhe më thonë, kjo është u bo hero për shkak të raporteve të saj me Kurtin. Gjithsisht, për shkak të mos gatishmërisë së Kurtit me propozu. Do me thonë, doktor Spinat e kanë bo hero bashkë me opozitën. Edhe të njëjtit avokojnë edhe e sugjestionojnë opozitën që me kërku zgjedhje sepse nuk e përsërit me arsyetimin ose me shpresën që Vetëvendosje nuk e përsërit rezultatin aktual. Do me thonë, të njëjtit doktor Spina janë, e kanë sugjestionu opozitën. Po nuk rezultati aktual. Dje prej dje prej Nürnbergut më tha njoni jemi da prej Vjosës se kemi zbulu si po bashkëpunon me Urbanin edhe është proserbe me Vučićin e Ramën. Po tash si, asi, narrativa që qarkullojnë. Ka po. qarkullojnë. Vetën as poshtë. Jo, jo. Që besoj nuk kemi nevojë as këtu me jo. i transmetu në studio sepse janë thjesht kemi po krejt propaganda që s'kemi nevojë me me i sjellë edhe në studio. Na e dimë që gjithë janë shqiptarë dhe gjithë Nuk ndonëse me nivel... Punojnë për të mirën e jo. vendit, pa marrë parasysh që idetë i kanë të ndryshme. Po, zonja presidente ka demonstru që, do me thonë, vullnet edhe, do me thonë, zell patriotik është e qartë. Do me thonë, nuk, nuk bëhet fjalë për një tradhti kombëtare, ose për... A, din, kjo... Jo, po, ma shumë, ma shumë, ma shumë ka të bëjë qëre, nëse kështu Ato, ato, qërë, Unë menoj, pak a shumë dihet adresa kush ka bo, ka, ka grupe anarkiste këto që e kundërshtojnë pjesëmarrjen e Kosovës.